Ju lutem! Jo. Parafolësi është përfaqësuesi më i shëmtuar i karteleve të drogës, është shërbëtori më i shpifur i tyre. Parafolësi është njeriu që ka liruar dy terroristë që vendosën tritolin në shalën e biçikletës së Lulzim Kullës. Parafolësi është negociatori i pazarit të votave, por është gjithashtu personazhi i dokumentit të asaj që u quajt bundrra, por që në fakt bundrra e vërtetë është parafolësi. Ju lutem, zoti Berisha, kontrolloni fjalorin. Parafolësi, po. Zoti Berisha. Hajde.